Nuk din edhe ja fusin hajt qashto. Po edhe ti tash më se shfrytëzo ke marr mish të përbashkët se ke marr mish të përbashkët se di edhe shaka bon. Ka liftu, po leti. A mund të më lëng këto tema politike? As ti mos e mluin kartën e nacionalizmit atë patriotizmit. Jo, se nuk mlaj, po këta nuk din abdin ja fusin edhe nuk e din mas në unë si edhe ti e të njëm. Edhe ti e të ja futin këtë rast. Se ke shpjegu të rast. Abdin nuk mund është me, se nuk jetë u fol jasme. Po, të s'ngjojnë. Nuk jetë u fol me fmi, djallosh. Oke, okay, më falë. Nuk mund është me na mashtru. Nuk më mashtruaj më vëllë. Jënë senë që i shojmë na. Mu pëm do këtë... Mu pëm do këtë që këto ma bete mujnë mi bo pak ma mirë, ndërsa për ngacmimin seksual sa ka qenë putë, ajo duhet vetë që fëse njën këtë vetën që ka qenë ngacmum seksualisht. Po normal në, që po. Oke, okay, e thirri ma tre policinë, sepse për ngacmim seksual, mu me të me përfundu dikush në burg, që fëse është alarmi rem, përfundon në burg, a ishë lejmërën rajshëm. Ta është ti zgjede vetë. Zgjede vetë. A ka qenë, a s'ka qenë? A ka qenë, a s'ka qenë? Për mu, ka qenë puthje me dhunë, se nga cimi seksual të ashtë spequi, që më stinguan të tërë. Nuk është për sërit, ma dhe... Për mu përfundon qëtu, s'kom shka funë. Qëtu që është, pja fali. Për para se të ambyllu si temë, Ardisa të luta, mund të shtoj edhe ditë shka tjetër? Vazhdo të Leo. Faleminderit shumë për... Lutem shkurt, sepse ka fjallin Antigona. Valonit faleminderit edhe për mendimin. Vendim, të lutem, se po flasë. Mendime shumë të vyera, por... duke përdori orientimin seksual, mund të përdori çdo kund kauzën. Por jo duke ofenduar dikë. Unë nuk kam ofenduar as kënd këtu për orientim seksual, kështu që unë këtë temë mbyll këtu edhe kaq. Ndërsa ti Albions, me shprehjet e tuaja, ke përdorur mjaft fjalë të huaja që unë si njoh. Kështu që edhe këtë temë unë mbylla këtu. Që ke fol serbisht. Prapë edhe këtë ju lutam, ju lani këtë temë, ju lutam. Kaq, u mbyll tema. Ju lutam. Keni kujdes se si drejtoheni njëri tjetrit, keni kujdes me paragjykimet. E keni bëll një publik të madhë që ju gjykon jashtë, nuk keni nevoja dhe ju njëni tjetëri në aty me shajtë me nga cmu. Keni kujdes me temat që i falni brenda atyre mureve, në sytë atyre kamerave, sepse për ju përcjellin shumë njerëz nga jashtë. Antigona? Me thonë të drejtë në Ardis, mu nuk më pengojnë shumë këta tema, se janë temat e përdiqëmërisë tonë. Po. Patriotizmi është pazari e hanë. Nuk e bojnë vetëm këta dy, e bojnë shumica e banorve, edhe ata që kanë qenë edhe këta që janë aty. Luajnë me kartën e patriotizmit për me fitu vota. Nuk më pëlqen, me ju thanë të drejtën as pak, kur Albiosi përdor fjalë në gjuhë tjetër, cila do gjuhë me qenë ajo, sepse Albiosi është i lindur në Kosovë, është i lindur në Kosovë, nuk është i lindur, kena pas në banorë të cilët kanë qenë të lindur në Gjermani, çka diun se çka. Unë nuk jam bindun që Albiosi ka nevoj imediate me përdor një gjuhë të një vendit në të cilin nuk jetan. Edhe unë jam rritë malzi, po e flasë gjuhën Shqipe për mrekulli. Dhe nëse nuk e flasë, do të përpiqesha që ta mësoja, e jo me përdor fjallë të cilët nuk ka nevoj me i përdor, egzistojnë ata fjallë në gjuhën tonë. Gjithsesi, tjetër është Gjonluka, sepse Gjonluka nuk din tjetër gjuhë dhe ka qenë musafir. Kjo është banor, kjo lyp prej publikut vota edhe normalisht që duhet me fol gjuhën të cilin qaj publik i cili pretendon me i dhanë vota këti, duhet me kuptu. Po ashtu nuk pajtom as pak me puthjen provokuse që ka bo Klea ndaj Albiosit. Nuk më pëlqen ajo loj loje, sepse unë e shofë si loj me seksualitetin e dikuj. Edhepse ajo është përkrahëse edhe ka kauzën që të kemi një seksualitet të lirë ose të vendosim vetë nasë si kena me undi seksualisht, atëherë duhet me ilan në dhatat të cilët ajo pretendon që janë latent ose qka do tjetër me u shprejhë vetë, sepse ka njëri u ka të drejtë me undi e si do në vetë, po a do mi kalzu ata, po s'do mi kalzu, është një vendim që duhet mu marë, duke marë për asyush se jeni të rritën të gjithë. Kështu që unë i shafë pjesë të fajeve në të gjitha anët, e mas shumë t'i faj maj madhi, është kur na flasim për një person që nuk është aty. Edhe bëjmë si kur të regojmë, sepse e nuk është të regim,
Nëse ti, Albios, mundesh me tregu për seksualitet,